Kosova shënoi sot numrin më të lartë të rasteve të konfirmuara me COVID-19 që nga paraqitja e rasteve të para në mesin e muajit mars. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike konfirmoi të premten 963 raste të reja të prekurve nga koronavirusi dhe 13 viktima në 24 orë të fundit. Rastet e reja e quan afër 28.000 numrin e përgjithshëm të prekurve, ndërsa afër 17.000 janë shpallur të shëruar. Në shumë qytete të Kosovës pritet që sonte të ndalohet lëvizja e qytetarëve në kuadër të masave që kanë ndërmarrë qeveria për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Sipas masave të reja në komunat me rrezikshmëri të lartë me mbi 150 persona të infektuar për 100.000 banor, do të ndalohet çfarëdo lëvizje e personave fizik jashtë shtëpive apo banisave të tyre nga ora 19 deri në orën 5 të mëngjesit. Qeveria e Kosovës thotë se këto masa janë në përputhje me shkallën e infektimeve në secilën komunë dhe kryesisht kanë të bëjnë me kufizimin e orarit të punës për bizneset dhe kufizimin e lirisë së lëvizjes për qytetarët. Këto masa kanë zgjidhur pakënaqësi të disa komunave dhe bizneseve të ndryshme, të cilat po bëjnë thirrje për mbështetje financiare për shkak të humbeve gjatë mbylljes së tyre. Vendimet e fundit të qeverisë dhe mënyra menaxhimit të situatës me COVID u kritikuan sot nga Partia Demokratike në opozitë, ku sipas deputetit të saj Kujtim Gashi, vendimet e qeverisë për mbyllje janë pa ndonjë vizion apo plan të menduar. Jemi dëshmitarë që qeveria së fundimi merr vendime të çuditshme sa i përket masave kufizuese. Siç ishte edhe vendimi i fundit ku në fundjavë pati mbyllje të përgjithshme, kurse kufit ishin të hapur me çka shumë qytetarë kaluan fundjavën në vendet për rrat. Shtohet pyetja cilat kanë qenë efektet e kësaj mbyllje. Ose edhe rasti për masat e palogjikshme dhe ad hoc, si për shembull, në zonën e verdh bizneset mbyllen në orat 18 e natë të kuqe në orat 19, përkundër që ka rrezikshmëri shumë më të lartë. Kosova po përballet me një situatë të rënduar shëndetësore për shkak të përhapjes së koronavirusit, që nga rastet e para të paraqitura 8 muaj më parë, në Kosovë kanë humbur jetën afër 800 qytetarë, një shifër kjo shumë e lartë sipas ekspertëve të shëndetësisë. Numri i lartë të infektuarve me COVID-19 dhe i rasteve të vdekjeve nga pasojat e tij kanë ngritur shqetësimin e ekspertëve shëndetësor, të cilët thonë se me rastet e rritjes aktuale, kapacitetet shëndetësore të Kosovës janë rrezikuar seriozisht. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.